kaq ndryshe është kanë vallë. Si është akon qëto sot? Ta më të menjet që e kam të let, djallë jam. Ha? Unë e kam të let. A kom pos letër edhe jam. Mirëdita gjithve. Mirëdita. Mirëdita, mirë se keni ardhë. Shpresoj të jeni mirë. Atëherë, na jemi mbledhë sot këtu për me diskutu për disa problemet që po ndodhin në shkollën tonë, në ambientit të shkollës. Unë si arsimtare nuk jam e kënaqur me disa dukuri që po ndodhin këto ditë në shkollën tonë. Më herët ka qenë edhe ju e dini edhe vetë që ka qenë ndryshe edhe sjellja e nxënësve, edhe njerëzve për rreth. Mirë po, unë edhe vetë si nën, ju kisha lutë, të keni kujdes me fëmijët e juaj, të keni më shumë nën kontrol, të merreni non-stop me fëmijët e juaj, të përcjellni, t'ja kontrolloni edhe telefonat, se disa persona janë të shoqënu shumë me disa dilerë drogës. Kjo për mu, si arsimtare, pali unë e duna me dorë. Besoj kishte qenë mirë me vazhdu me diskutimin. Kjo për mu është shumë shqetësuese. Arsimtaron, për vete, kur këthena prej punës, jam të tanë ditën punë. Sa ka të në kryjë që të këthena është për 5, në kom komu marrë me të shumë. E di, zotëni, gjithë kush i ka obligimet e veta, me gjitha to jeni prind dhe du të mu interesu ma shumë për djallin e juj. Unë jam nëna Arritës. Nuk e di u shqetësova shumë. Unë punoj shumë me to, po qysh është aje, qysh po sillet shkollë. Arrita është e mrekullueshme. Si për sjellje, si për mësime. Lumt ju që e keni. Tash nuk përshkoj me emra, po disa prej të prindve edhe nuk po jam e kënaqur shumë të holla na përdur për ju i lani fëmijëve. E unë i djallin tem pa 50 euro shumë, se lo, kur heq? O zëtni, unë qikës tem për ekskluzion se akum do 50 euro. Për ti e ti punë të tua burë, po që është normal për që të një fminë. Respekte për ju, po, unë si arsimtare e kom obligim, mi unë njoftu. Kjo dukuri është shumë, shumë shqetsuse në ambjentet e shkollës. Arsimtare më interesoj për vajzën time, si ka suksesin. Vajza ju gjendjen e ka mirë, po mundet edhe ma mirë, ka qenë ma mirë ma herët, po tash këto ditë pak e ka u, mirë po me sjedhja është mirë, më përgjësi është mirë. Shkolla në këtë aspekt se ma herët s'kemi qenë të njoftumë, dërisa unë personalisht jëmë balafaqu me problemin, kemi organizu dhe me thonë mas pari me këshillin e prindve, ideja është me njoftu edhe policinë e Kosovës, gjithmonë me qenë dy polis në objektet shkollore, brenda dhe jashtë. Ne duhet me ba pa mundurën, me qenë shkolla ma e mirë, ma me za, me nxënësë që kanë me qenë shkëllqyshëm. Falënderit. Falënderit edhe për juve që kene qenë prezencë, kënaqësia është e imja. Besoj që gjithmonë do të kemi bashkëpunim. Kisha dashur të më falë
Zoj, a mundesh numrat e telefonit me i regjistru te kjo fleta e bord, se cilit prej juve dhe sa veta keni qenë do me të thonë pjesë marrës në këshillin e prindve. Asna. Në arsë në mendojnë, në shkohën të gjatë të gjatë. Avokati i diktu sa në më mirë, në shkjo është katastrofa. Katastrofike? A se kumë pritë, heq, heq. Pajnë, Miljot, a banë një sekundë? Kalo për shëndu, palindere shumë. A u lodhe. Po, sini. Jo rasisht nala, se nuk do ashtë para ati prindit. Po, unë jam shumë shqetësume. Se? Arbeni? Jo Arbeni, po ka të bëj me Ljumin, djalin tonë. Unë këtë mbledhje organizova, po sa që rrisht me ty, po mërtë keq mi ju rëndu para prindve tjerë. Okej. Okay. Se, dje e kom taku Ljumin me dy persona ma të mdhej se Ljumin. Dje din që Ljumi është edhe i mitur, është veç në klasë 6. Jo më kanë tursë shmend. Ljumin e kom pa me lanë narkotike. Po. Asimtare, bre. Për mu kanë perë, po zi. Jom shoku. Kom shku direkt të drejtoresha, bisedova me drejtoreshen, i tregova. Edhe drejtoresha tha sa ma shpejt, me thirë këshillin e prindve, po unë zdashta, për shkak respektit, mi u qitë keq para prindve tjerë. Unë mendoj që ju ma mirë është ti me diskutu me të mirë me djallin. Asimtare. Fillim jashtë, faleminderit shumë që nuk më bën e hurë para njerëzve. Nuk diskutohet. Po të premtoj që bashkë me grunë edhe me Ljumin do t'a bisedojnë familjarisht këtë temë. Unë po që ditem, Ljumin nuk më ka dhonë kur kësi shaja. Ljumin është djali mirë, po me siguri është me nashë shusni të keqe, por unë po të premtoj që nuk do t'kesh më probleme për Ljumin. Edhe faleminderit veç, mos e bënit madhe këtë punë me policije, me gjana, t'lutëm njëmë, zase t'edin. Jo, mediat pastaj flasim. Unë polici kom dash me diskutu këtë punë me polici edhe kom me diskutu. Normal, nuk kom me thonë direkt për Ljumi në emrin, së batë fjallë, po... Ljumi ka qenë nxënës shembullor, i urt, po nëse vazhdojnë kështu të i fëmijës s'ki me pasmë. Kujdesim për ta. Faleminderit shumë. Tute. Do të kujdesim për ta, edhe po të premtoj që do të kesh më probleme ta. Shpresoj edhe unë. Faleminderit shumë. I ka se kam një seancë, edhe më ta kryt më ta. Vesh me rume Ljumit. Falim dhe shumë. Ndërën, a gëni që ka ndohë? Qëka go? Roni ka shku më bërgë mëre. Se dhe po bëne e grore? Së në të po a i gore, heq. Shumë për mdhimit që ka ndohë. Qështë në ka fulla dhe po mirë. Ku katastrofë krejta. Qëfar fjallë nga fona dit? Në lënë me shkëm dhe ku? Jo bëmë qëfar të kësina e nga tris në lënë. Shumë gjina. Qingji vogël rime ndu shumë bë. Sëmërin është të trishtu shumë bë. Kujë më parët? E qërë së më të vjenë marë, tonë këtë vjetë i ki mu kënë që jetë gjalliri? Një brevla edhe një javë, fatëm. Qaj një javë? Për një javë. Hajde pas. Qaj po që njëjtë, ta të fjallë, njëjtë ta. I bën, i bën. Si ka bua? Ja. I qa? As njo? Jetë, jetë. I qe, qe? I bën, i bën. I bën, i bën. Në qa duka më bua tash? I bën, i bën. Së di. Qysh të të? Së di vëlloj, boj. Qysh 25.000. 100.000. Ma shumë, ma shumë, ma shumë. 110. 110. Hajde. 130. Kuj bëj mëre të tatë? No. No? Kuj bëj? Kuj bëj? Kuj bëj, ka dash. Kuj bëj? Mërënda një jove i bëj. Mërënda një jove? Për një jove. Një jove. A ju si kuj që i bëm për një? No, a ti. A ti që është 150.000? A dolin bëm? Që t'ja trut? Ha? 170. 70? 170. 70 të bon. 200. 200. Bon, 200 e ki bon. 200 mirë. Mirë. Ta më shirë i gojnë, në mësë më. Vje se më shirë vetë, kjo e deni. Balu shikë. O, zemra jam. Besëm, për një javë i bojë parë. Dikë të fajnë. Që që më? Në vizhë në bimë për një javë. A din?
shtetë në shkyrë. E di të fërë, sutë i nxirë, komplet për ndani. A mërë vash, gujë e vash, në fërë, që si bëjmë për një. Si, bo, bo, bo. Më gjithë tja, farë, më gjithë, mirë, ndreqa, e që pakë. Gjë, këshërë mirë, këshërë mirë. Gjë, të kohë lëqë këshërë në të hojë. Këshërë dhe këtonë, këshërë dhe këtonë. Falë zotin, çam bëndot. Hul, hul. Falë se ta nxjerrë shpirtin pes. Kur za? S'kam ide kush është ai. Shpirtat e mi gjithë, shka ju ka bli bombi? Zemrat e mija, urnani. Që, shka mos keni këtu, gjithë shka. Merni, ullin nga dole, rehatonu, qa ashtu. A të thesha? Fmi të gëzun. Normal që gëzun. Gjithë shka ju këm li. Po rrimën harrove me pagu apet. Ja, ja, me nëndë që këm harru. E kam pagu, po nesër e lëshun. Edhe jo veç rrimën. Dorka. Dorke në kese e ki që atu. Gjithë shka këm e nu për juve. E, fisnike, hale, se din që farë burë e ki. Që dhe fmit po keshën, që duka të ikshë kjo pjarë fisnike? O, ki me keshë dhe ti që tash. Për mua? Bashë për ty. A pi përqen? A është e bukur? E gëzosh, a më kjo është veç fillimi. E shëndit të arshme në vazhdim. Mirë e ma mirë. Faleminderit, shumë e mirë. E di që kemi pas të lashe, po e ke meritu. Ditë bardha po vinë për neve. Hani, fëmija mi, hani. Hani, tashë dhe që po pati kemë këtu. Hajde dhe darkën këtu. Në të rrëve t'i e ka hanin pak e ratë që bo, pa? Po. Që dhe t'anë më të një? Krejt kanë me morë vesh, kanë e keni bob. Në bëhet fjallë për miliona, vëkër, miliona. Miliona që mu kanë bloku. Për shkak të klientës tënde. A di ti sa shumë punë dhe pare këmë dhënë për me dhënë lejë në ndërtimit, a e din? Dë gjënë zahëm, klientja janë atë tokë e ka prunë dhe vetën, edhe parë në shkimin e saj nuk të vynë asë leja kur gjatë ndërtimin së në fillën. Për ti duesh me... E bindë me nënshku kontratën që ka nënshku edhe Arbeni. Njo më zoshko këforte. Oshtë të vështirë me bindë. Je avokati saj. Binde. Jam avokati saj, po është
shumë kokforte, është vështirë me bind. Duhet... Mundi shmejnë në mru. Dë gjazan, me këto para, mundet me fillu procesi. Po tash, a kryhet, a s'kryhet. Kryhet, kryhet. Ti e din që mundesh me kry, por duesh me bind me nënshku kontratën për tokë, ashtu që shkë nënshku edhe Arbeni. Edhe po mshitës ma shumë si diplomat, si sa avokat. Jo, për bez avokat jam edhe me kokëdhimbje, bile. Oha. Që ta është po mënoj të zahë që... Në regull jena. Në regull, lisht. Jo, mira, po shihen. Hajtë pra, zuar. Zuar. Edhe me kongë marë. Kuj ma sa ma shpejt. Come on. Ten tu. Mira. Shumë e rombre. A do në një? Qëtë malë një. Po kam seancë, mos po të pënde e hupe rasti. Avokat i mirë e ti veç kur dënë. Edhe kur të paguin, edhe kur të paguin, të vesht. Ti edhe një po të qarosi, sa për me qeni sigur, tje. I kom bo njetë për ty. O, za, me këto ma mërmenja që kryet puna tash. Ashtu. Unë jam ferb, burë. Shpirti madhi e zao, veç nuk njohë e njerëzit. E, hajt. Gëzuar. Ha? E, shpat, ushtrimet mirë po shkojnë, a? Bravo. Jo, pesë shumë. Që, 2 euro i ki, për sa? Ma, mbre. Qka? Pak. A je kanin? Pak, 2 euro. Ma zemra mami se fmit e tjerë s'kan qka me hangra, s'ka me pi. S'pa i gare. Me ndëgju trajnerin krej qka thot. Okej. Okay. Ushtrimet, mi kry, e dit, okay. Je ma i fort i mamit. Si unë. Shpirti. Ajt. Princesha e mamit. A i ke marrë krejt pesve. A i ke kry krejt nota dhe atë gamit? Krejt. Krejt? Ua, wow, mrekullia jam e jeti. Shpirti, a do në mirit pak plokë për para? Po. Po? Vizatemi e ma e mira. E pse ma matematika brez po të shkojnë, pse? Ko me të shumë avin kurs. Okej? Okay? Okej. Okay. A do në me të shumë? A Laila, po më kallëzë drejt, a me e mirë që kjo duke, a që kjo e therjum, cëla, qënë, shht, për pjetë, kallëzëm. Ishe sene? Po që duke? Duke, ja? Po? Po, zote, e so mi shti për me nëzirë? Fillam 50.000. 50.000? E bën diferencë. E so hypë kjo, so hypë i kështu nalt, me 50.000? Herë 2, herë 3, shumë. Po dhua, 50.000? Po, po, po. Me duke? Me duke. Qërë vlovja, që ku e kjo të 50. Regullisht. Palu. Po me minimum. Ti më gjemi. Regull jem. Veshi, është e sigur ta? Sigur. Ma, më s'ka kem. E ma, kjo, bunga. Që kjo Ethereum, qka? A, bën edhe kjo. Ole, ha? Edhe 50.000 e bën diferencën këtë rek. Shumë ide jemi. Po, po. Më kësë mendo? Ngo, edhe 50.000 në Ethereum. E sigur? Shumë e sigur. Po, po, amo, qëre, unë për t'ilo dhe 50. Edhe 50 t'il ashtë i qenë. Merë dhe këto, po t'il dhe Ethereum. Ve qëre, mos, kem diçka se mu e për mu malqu është pak. Regullina. Për mu është pak. Prejtë telefonatë. Me prit telefonata? Regullina. Okej, po prisëm, hajde më gëzuar. Faj. Faj. Ma theve. Edhe diçka drejtore se kesh po? Të harru. Në spitalin këtu një në bërë shumë pacient se s'pi kanë mundësit për pages. Shka du të bojmë e ta? Që du të bojmë? Lirë nga pagesa. Si gjithë mi lirë nga pagesa? E jeni sigur? Ti harru betimin e Hipokratit, apo po më do këtë që... Ta man, me drejtë e keni drejtore.
Në regullë dhe. Mirë pashim. Mirë pashim. Motër e kësaj pacientës e jep terapin gjitho 4 orë, do më thonë deri nesër me nxes, ka 250 mg, pas taj vazhdoj me 1 mg. Në regull, doktor. Si është, kemi situatë në këtë dhomë? Mirë, por... Që shka po shumë mirë, a? Gjithë shka mirë. A, shumë mirë. Shumë mirë. Jëtën, Vashko, I ka të prënë kësë funit, që zdi sa erim të thonë, në e menin mësi thej ligjit. Êshtë në regull më shku me rej njerëz në për në për rrugë ti e pasyre popullet, edhe onë që ashtë. Nësë gudzojmë i thuj ligjit, nuk gudzojmë, bur. Nuk është në regull shkaj të boti. Magrën. A mund shme morë me me mëlla, jam që farë pozitja mëne. Djale kam rronin. Fëmi i jam është, unë jëmë përgjes për ta. Ti e din shumë mirë, shë këmë rrasin. O e di jo burë. Janë fëmi, ka dalë, vesh pak, janë fëmi banan. I marë ata fëmi, i shë njëherë njaftë. Edhe kur i marë, dy ditë njaftë kam drejtë mi marë une, a beson zëtë, ka një muj ditë, një ditë plotë me fëmit një sekumbo. Për që të shtetë, për që të venë, për me kriju një regull në venin tonë me shku këj ven si kur krejt Evropa. Edhe vjen djali jem, sa ka tuat me njerës, plët banda, kriminell, hajna, banditat, është e pa përbalushve, ba. Unë po të këptoj shumë mirë, ti dhe i tash ki funksionu perfekt. Dhe i tash ki bashkëpunu me mu shumë regull. Ta që të më shku tinza, Je ka thej ligjin, qëto është probleme, o burë. Probleme ma i madhe është si zgudzo me thuj ligjin, zgudzo me boti shka këtë. Unë të kuptoj si e ki idiot, kuptoj si... Që shka i kuptoj të sere, po mos... Po të ndërprej, na kem probleme dhe me Zahën. Ti e din që kam punën me Zahën. Lebe Zahën, Zahën është sen shumë i vogël. Lema mu Nuk është i vogël. Unë mira me Zahën. Unë e ta bitu i Zahën. Kam e ta prun, kam e ta lidh, kam e ta prun, dorë dhe ti më së merë ma kun. Unë jem të marë ma kun. O mirë shme zana e kujas është, është një mi vogël, një kujas është. E kemi edhe dhe shpitarën, ishala s'na vdes, ishala e rundë zotë e ata me s'pari, se kemi dhe shpit madhe. Shtip se po qartë është rëburën, s'po të këptoj, bëllë po mënone me qëtësu, po të shumë për mërë senet nga zemë, shumë e të bo, gjana s'ti s'ban me bo. Ma, unë kam besim të matë ti. Jam pozitë shumë të keqë, e di që më këptën drejtë. Po të këptëve, Allah, shkone, për bashkim punon gjithë mëni, kemë rrujt njën e tjetërin, që tashën ki dalë dorët. Nuk shumë. Sarë se më të mujtë me të kontroluën. Jo, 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 nuk është të vërtejt, nuk më dalë dorës. Unë jam të luftu për drejtësi. Edhe do të japë maksimumin tem, agron. Madje në kohë nevoja edhe gjdo pikë gjaku tem e trupi tem e krejt që ka kamone për që të venë kam i dhonë. A mo këtu ka marrë në rëndë drejtësia në Kosovë. Po shtojmë të dosh me dalën? Edhe onë po dalë që të një. Falë zëtni. Po, edhe onë që të dalë. Shtojmë të dosh me dalën, dosh me dhonë që ligjin mos ma the. Në rëndë. Fjetu ka bu. Tu kisha lutë, tu kisha lutë. Bëndë që mos djali me mdalë prej burgot. Unë e di që farë djali këmë rritë. Po ata thashe kim të shpitarën, o zëtni. Unë mira me atë punë, ti më së mërë, t'lutna. Lavë jem, t'lutna më së mërë më atë punë. Lema mu këtë punë, unë do t'mira me këtë punë. Qa është besim ki i burë, na, si na t'gjeshit. Ti pëmë qartësh. O, nuk po të qartë në agronë. Qëtë stohë, me gjakë të si du të jetu. A jetu e pa këtë venë, a jetu i pa këtë rrugë. Tradita jo në shqiptarit, nuk o kanë kështu vla. Kur ka pas për mje keqë, po ta themi intimisht se t'kam vlat, kam mit, kam shok, kam kolegë, punoj dytë për organet shtetit. Kur ka pas ka shumë trati, ka shumë ashtrime në Kosovë, fjalla ka qenë fjallë besa besë, sot të shqiptartë, me ndodhë të gjana, me në shumë televizorin në shpion, edhe me pa, lajme, një lajme mire marë, nëm dhe të nëm lajme të këqia i marë, agronë, t'lutna. Kaqë. Po të kuptoj, Vlashko, po... Zdo të bënë e herë. Po, të mirë. Njëmë za... Ku e kini nanën? Ku e kini nanën? Ku është në... Njëmë za!
Ku je? Ku je moj? Ku je? Çe sa po lypi? Çaj ka vërtet bre, çaj ka vërtet. Kush po vërtet? Ti ka vërtet. Çapo ma grizoni para fëmijëve këtu. Ej, e poshtër. Zonën mos tani, morë vesh. Ku na morë ka i thui poshtër ti? Ku na ka i thue poshtër? Morë barlog. Hey, mos ma, çapo grizonin. Çapo grizonin. Shpita me jema, morë vesh. Ti ma ke prish mu çdo ditë jetës teme, idiot. Mos mi zgugurlo syt, se çkë. Ej, mos. Njështë më ke pru! Vej! Vej, goj për tërë! Rëmesh! Idiot! Idiot? Hop, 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 hop! Fajde gji i dreqit! Hop, mësë qatë! Unë e fajde gji, ja! Te! Unë, ha? Bal! Bal, i marë! Bal! Deli ashtë me i shpis! Hop, ha? Hop, ha, mësë qa! Hop, mësë qa! Më shove para fmive, idiot, kretën, pislëm! Hop, ma! Kune thot i hop? Kune i thot i hop? Idiot! A, shpirë dhe mami! Hajde mam që të sojit, hajde mam ullu! Ishte normal, ishte normal! Osh! Djali policit ke, a? Po, se që kam kjeti mu vidhë mu, a? Po, a? Qështë? Hajde gjem ama na shkoj çu ti u kry. Marto çu. Marto çu. Zgjim ndo. Pashme brenda. Njomsa. Si je, a e njëq? Mirë, drejtoresh. Mirë jam. Nuk po më duke shmirë, Njomsa. A prap probleme, Njomsa? Të lutem. Si qike s'teme po t'flasë. Nuk di që shme të ndihmu. Mosu... Merë një dy ditë pushim. Da shta të banë mirë. E di që je e lidhën me nëzënsë. Nuk më i drejtoresh. Këta fmi i kom si... si fmi të mi. E di. Nuk më i milon. E di. Problemet të edin s'ka ndalu as njëherë. Mirë po ta shi ka ardhë gjithë shka fundi. Po mjen shumë keqë. Shumë po mjen keqë. Njëmës. Falëndrerit shumë prej te edhe. Shumë arsimtare për kushtuar ke qenë edhe je për fëmi. Falëndrerit. Edhe jëmë shumë e knaqën me ty me gjithë të vite. Unë e të uroj që të kalojnë këto probleme. Falëndrerit shumë. Po me gjitha te, po thomë, nga shta mirë është me pushu pak. E di falëndrerit prej te e shumë. E kom parasysh edhe këshilën tane. Po nuk më i milon fëmitë. Po të kuptoj. Me gjitha to, falëndirit shumë për këshillat që mi jep gjithmonë. E je krahi e mi djast. E ki me merit, ti e meriton. Po mi jep forcë dhe mu, jo veç vetvetes. Kom ju përkushtu fëmijëve dhe nxënësave. Për mu, kushtë dhe tjetër s'ka me qenë me rëndësi. Shumë falëndirit. Falëndirit. Të uroj gjithë mirat. Falëndirit. Thank you.
A i rëdha? Alba, se... Su ka kalu alo syni. Fal për adet, babi. Nështi ma fal. Fal të kohë, babit. Edhe ti më fal. Ti e din që babi ti të ka matë mire. Shpirti, babit. Më fal se nështi edhe... Po ke është emocionu më se së shletë edhe për mu. E di. Nështi më kupton edhe ti. E, deshta me të vetë, a mund shë mu ambientu këtu? Së është venë kë mu ambientu, babi, e dirë mirë të. E di, po mësu nga të rame njerës. Babi, unë jam të bëtë që mësë me të nëzirë prej të ujtë. Këmë full me avokatë. Jam bisedë me shumë kolegë, me njerës me më një mu me të nëzirë prej të ujtë. Falem dirë, babi. Edhe më kam qefë sa ma shpejtë. Në orët e ju, u këtuj të Valuna, të familja. Po më i matë që të menajtë. Falja. Së mërzit, babi. Bërë i fort, babi. Për të e bezër e zotit. Besë, për të e për që kom betë në zirë. Së të e bërë i këto. Në bërë në lalë, babi. Bërë i fort, beq i fort, babi. Jam bës po problemet, për të lutëm. Po s'na kërri, kam betë në zirë, babi. Për të e për një besë, zotit. E di që i fort, rëmë. Më falë shumë, babi. Ma i bukur jemi. Shola dalë sa ma shpejt? Kime dalë, edhe kime konë i furt, edhe kime mu bo prap familje mirë, edhe kime konë me babin. Anite. Po, babi. Orsë, orsë, ujtë me mojtë emocionet se ti në qëtë kam. Për e të koptej... Dhe të kam shak. Për e të koptej edhe në kesh emocionum, edhe kesh pak nervoz. Besoj ma kopten edhe pjesën tem, se... Eq, edhe ti mund falë, se dhe unë e dula prej vetës. Ti din që babi dënë shumë. Edhe motra dhe vlaut kam bët falë shumë. I përqafon shumë për mu. Ka morë mali shumë për ta. E di. Po... Edhe ata dojnë shumë. Së më i këtëm i taku. Shalla jashtë sa ma shpejtë. Shpirti, babit.